Në gjymën sa të kem unë. E, a gjohem? Jo, ke ngec, s'ke internet. Edhe ti të më ta dy dhe më i sorrat shumë tu me? Mirë. Shifi sa e Ti pas ke dalë, jo. Kam Ti jo. burr pas ke dalë. Njerëz shifni ajo Po 001 shi ti qifsha mota, ta qifsha familjen, ti shkërdhefsha që të kesh për zemër, 001 shi. Ta shkërdhefsha motrën në sy, ti të pa t'ja pjas shpyrti motrës tate më karë. Njerëz, i pëlqen buzët e mia? Lajo thot njënë se ljenë nami, iko fantazmë, si ta fantazova motrën. A ju pëlqen make-upi im goca? Po jam se sa 7 zonë, që 7 zonë, okay. Goca, ju pëlqen make-upi im? E, je fry qik bark me vërtet. Hec me eca nëse na çave kokën. Kush është fry? Ma çfarë fry? Zoti je fry qik bark, ai mos është nosh. Kush është fry, Rej? Kush është fry se kam letrat e hundëve këtu. Kush është fry? Mune se letrat i manë edhe koti. Jo, jo, i maj plot, i maj plot se nuk çan veç letra kam me fshi hunët, me thon drejtën. Kush është sa si a qiva motrën? Kush për sham? Qetëso, qetëso, që pate? Bezi në gjë, bezi në gjë. Bugatti, Bugatti, në brojë. Goca, jam ly shumë e bukur, tash i goca kush do vi me dal me mua, ikim në një vend bredhe në zemër. E, pa le koshin e namit, kisha pa i videon, goca, Alpra do dilni me mu të i lut njerëzit. Le nome. Lash na, po ti shif namet e tua, ç'ke me mua? Po s'lus të një me hajde çuna dalin, kush do dalin me mu. Ti lus go, ti lut goca, le goca pa ju shkru, pa ec le llafi, tash mos më streso shumë. Tu lut, tu lut çdo gocë të mundshme. Mishe lut, merr gocët e botës aty, do i puth dur live të fol me mu live. Ndaj shpirti nga unë, po s'ke më pa më mirë se unë, nuk e qofësh. Nuk ndaj shpirti nga unë afire, po. Nuk e ku gjesh, s'ke pa, s'do shofësh më të mirë se unë. Ti me tjetrën aty, me tjetrën aty të i puth dorën, duke fol me mua, duke fol me mua akoma aty. Ti ke bë xheloze. A si lloj xheloze, unë jam e lidhur, tash jam lidhur të drejtën. Ke e lidhur me atë jevkun, me atë që rrike marketi? Po pse je racist? Ai rob Jo, është. thash me atë jevkun. Pse i shan robt? Thash puna aty më thash me atë Po jevkun që është rrike po marketi. fundja rob është, ajo është me ngjyrë po është rob. Pse i Po, shan rob? Edhe ai do ta Po derdhë. s'jam raciste. Unë nuk jam raciste. Ama se kur fol ti më qohet me rob shtëpi. Po unë nuk jam raciste, pra, ai është i mirë. Më mirë një ashtu se sa një tip kështu si puna jote që s'le gocë pa ju shkruaj, unë s'jam raciste, është rob shumë i mirë. Më mirë një kështu. Se di që ishte vijusi, po le llafe tash. Hajde, hajde, se je famoze madhe ti më. Kur kam pasur vijë sa ofire vogël, ti se dini që ishte TikToku. Gjithë mirë ka. Ju kështu duket e shkatër, po kërvata shumë e nga. Mos kë, pa hec tani trego ti krevatin, mo po e bo se u konsumove veç me fjalë, po mos u konsumo me fjalë shumë. Ja vetëm ta, ja kam Adidas sot. Nuk jam me hungo, s'kam hungo. E, a dole mrom, dole, bëni çik qef. Normal, normal, po gjithë kjo yll mos kush më le mu në këmbë më rrushi. Kjo, kjo, në thot, kjo që nga si shtrik. Kush më le mu të mërzite, mo e, si më thonë robt mua, mo e. Shif, Një mësë mjaftot kjo është, Shif, mu gjithë mjaftot kjo është 500 Am veta le live gjithë gjithë morin. Shifi, a më le mo kush? Qa bone për hunën? Që bore për hunën dhe e boj më normal, jam të prit. Kur ma prit Nuk gomar nga bibar? doktori nga Greqia veç për mua. Po, prit gomar bibar. Do ta bëj Ja, free, tha se je famshëm në Shqipëri, tha do ta bëj free, tha, me reklam. E, shifi që. Ale moj! Nuk dua se reklam, tha, nuk dua si lloj gjëje nga ty, tha, veç me të pa i erë, tha, sa e një që je nga live, tha. Ja, imagjino, ai është i marru për mua o zemër, ka tjerën i puth bythën aty mund çon live këtu. Ta byllë i vjera mirë byllës. Ai, të ti je i marru, më di gjej bytha plaka shi puth për live. Po, ku fort ti moj, po ti je që jena me celulit moj. Ku flet fytyra jote. Ku ti celulit ajo. Pastaj Ti gjej bythën pensioniste shi. Pa mirë moj, po si do të jetë pensioniste, pa pensioniste, ti byllën e ke me celulit. Ti gjej bytha. Me rob si ti, edhe me jem çoku live-in. Kushdo që të jetë pensioniste, plak, transvestite, çdo që të jetë bythën më të mirë se ty e ka. Mos vini na, mos vini na, se e ke me silikon. Bythën time ka pa gjithë Shqipëria dhe e di se si e kam. Ke me celulit me rob shtëpi bythën. Tregojmë drejtën. Ore, më mirë me silikon e celulit se sa byth pensioniste, si që puth ti. Çka, s'prish punë, mos e merr më të sporti. Po ti mjafton, nuk prish punë, mjafton të kesh pensioniste, nuk ka problem. Mjafton të kesh pensioniste, je në rregull ti. Pse nuk hedh, pse nuk hedh foto, pse nuk hedh foto ku je me brek, me brek plazhi? Kam hedhur, e kam në Instagram unë. Po i ga se le koqen e natë. Mbaj ato pensioniste që puth bythën aty, edhe po, mos u merr më sporti. Po ti s'ke pa e si ka jam. Unë për shembull kam qenë me tre copa, ti s'e di me ka jam. Po shumë mirë me pensioniste, shumë mirë po mbaj pensionistet, mos më ço mu live. I vdek familja Rensit. Po le, ajo kishte koma, ajo të palos, veç që kam ti bin. Ja qifsha rob Rensit. Ti bën shtanga më kam në asaj. I vdek familja Rensit. Plas tani. Okej, pra pse ma çon mua live kur ke Po do të ta bythën. Po do të ta bythën. Me ta bythën, a? Po ti po pranoj po që s'dahet shpirti, nuk e përgjesh. Përgjesh. Da shpirti unë të shi pill për ditë jam. Çau, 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 Po mirë pensioniste, okej. O zemra, unë aty të kisha në Shqipëri ty dhe ika. Ore, po ça ike ti po ti ike se s'erdha unë, se me dashtë të kisha ku pasaport, të kisha marrë rreshtë. Po ça lidhje kam me mas me arti, punë e madhe me arti, kisha shumë rreshtë. Qa të të këtyre, me dashtë. Qa të grafi, kafe, kisha ardhë me dashtë. Unë ika, o idioto, unë ika me qenë rria me ty, unë ika. Ece, ece. Ore, shumë mirë, a i ke pensionistët aty, a, a, a je për ti duke... Mos të marrë ma sporti që ka kam. Se ma ço për live-in mua, nuk ndaj shpirti se... Nuk, unë kam zero. Nuk të ndaj shpirti se kanë zonë sy pensionistët, nuk të ndaj shpirti nga mua, nuk e përgjetë si unë as nuk do Po patriot, ti shkërdhej motra, ta shi familjen, ti shkërdhej rob të patriot, ta shi nderin e familjes, ta rrej motrën më karë gjithë ditën. Dje kam nxjerr tre lloj, e dje kam nxjerr tre lloj duarsh ndryshëm. Ishin thoj të kuq, ishin të kuq me të bardhë, ishin të bardhë. Shumë mirë, okej, shumë mirë. Po pse, pse ma ço mu live në akoma? Po ti me ka jam unë që këtë pa lidhje. Unë si kam nxjerr. Po me pensionista më je se e di unë. Po atëherë ty me ka jam, ti bythë ke me celulit. Po, po më mirë, më mirë kështu, kështu gjërë se pensionista. Po ke me celulit. Jam 19 vjeçe. Po po, 19 vjeçe me celulit. Unë si a thua celuliti, edhe unë jam raket fare, o fire, po nuk ta kam të thaj që e pësu me pensionistët. Qofse ti, qofse ti nuk e ke bythë me celulit, unë do hek brek do nxjerr birën e bythës në live. Ej! Ha. Ej! Ha. Unë jam 19 vjeçe, edhe e kam e kam trupin perfekt fare, o fire, po nuk nxjerr bythën nëpër live, më kush ma ka pa, ma ka pa. Kuj me këtu, këne ka dalë, ato mo. Ua, kush ma ka pa, se e di unë për që i bën këto, ti se do audiencë, me nxjerr unë bythën live. Po, do audiencë, që duhet të bythën e mirë. Po live nxjerr pensionistët aty, apo të sa bëjnë 8 me 2, ta qepin gojën pensionistët, ta qepin gojën, thonë mos nxjerr live, ta qepin gojën. Sa i nati ka. Po prandaj e bën ti, prandaj e bën këta që s'do Se pati me celulit do do dilin live e do më shani me shtëpi do thonë e kam pas filan. Po dashtore nuk mban njeriu, po unë e di, unë e di që e bën për audiencë do më tregu bythën edhe kështu, po jo, bythën. Ali pse po ta bëj këtë gjë ty? Ali pse po ta bëj këtë gjë? Ti para gjykon njerëzit. Po s'ka me dalë idiot. Që ke aty, pse oj, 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 karuce, oj, karuce, se me çave karin. Ej, mos u fal. Kam qenë me tre pilla djon. Kam qenë me tre pilla djon. I ke pensionistëre. Se ti nxjerr ku s'dun ato. Se ti nxjerr, nuk janë tiktokere si puna jote. Se ti del. Po çfarë ka pse? Pse po që tiktoker do t'i bësh gjë të hapur? Nuk duan me dal me shoqe, nuk duan me dal më reklam. Po do zoja po. dile, po ti më zore, po të shirë. Unë kam nxjerr dje tre pilla i kanë pa ato, njëna thotë ndryshe, tjetra ndryshe, tjetra ndryshe, të tre shqiptarë kanë qenë. A pse i paragjykon njerëzit, ti pse i pse pse i Po ti pse i paragjykon ata ti që është është gabela, ajo është jev. Po çfarë paragjykon ti tani? Te i tall njerëzit, jo jo se ta jep në thashë tani. Pse me ngjyrë ti? Pa më i mo. Me të futur. Pse tall? Ja ku ke përfundu grada zh, me lloj lloj shofer kamionista. Pse tall ti gabelin, ai rob është. Pse tall gabelin? Me lloj lloj kamajera. Shif pensionistët, mos shif gabeli. Më mirë një gabel se sa një tip si puna jote. Mos fol ti. Më mirë gabel se sa një tip si puna jote që i përdor femrën vetëm për audiencë. Se kështu e bën kokën si çifte xhami. Ty nuk ty të intereson veç fakti që të ketë vrimë, të intereson sa është. E, e ka bythën trekëndsh. Jo si puna jote, katërkëndsh. Bythën kështu vjen tu fryet, deri tu mollza, edhe celuliti. Ti si qesh? Pse të vjen inati? Pse të vjen inati? Nga ty, nga tipi jot e kam O jeto, inatin jeto, jeto, zero. jeto, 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 iqe, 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 iqe. Nga tipi jot e kam inatin zero. Ti mjafton të Po. ketë vrym edhe pensionist tjetër kap edhe burr, nuk e S'ka ke gjo, problem. jo për pill vdeson, për pillun i fuskarin, po pash pillun i rasikarin, lop lop. Nuk i Po, bëj po, pillit, pra. nuk i bëj pillit nazës, se kam 12 vjet burg, Po, duma po, e ja, s'ndërsu atë atë kohën e hupem. Unë për Po, pill, pra, po. ti ti Unë ti kam je. qenë me tre pilla, e aty nuk e di me ka kam qenë se s'kam dalë me fytyrë. Pse thu kot, a është kjo, a është ajo, një thu, i erdh thu Okej, po ke xhami. okej, nuk i ke nxjerrë se ta kanë mbyll gojën ato, jo se nuk i ke nxjerrë ti me dëshirën tënde, po ta kanë mbyll gojën ato. Tani. Jo se si ja ke shuti, ja kupton. E, po të bythëm se kemi sonelit tani, pse vini nati? A si lloj na nga ty? Ne e thon nga ty, a si Një lloj bo na? beti, bo beti se ke bythëm me sonelit. A se kam, po ti, unë e di Bo për ç'e bën, se do të tregoj unë Beto, mirë, beto. Audienca, Beto, të rritet beto. kjo audienca, po nuk nuk të eci këtë gjë me mua thire. To me byth, më rapa të dalin soneliti. Po he, po ti, ti Po jem ka plak. veç ato që janë si punë e suadës kapti, ato me me peshën e suadës. Ka gjo, pakën e dim se ajo është nosh, tash e ka bythë me sonelit. Jo ti ma Ti vetëm ishe për me tre, Palestinën. a, po- a ke qenë me a ke qenë ti ti ka veç ato që janë si Jo suada ti i që e ma, jashtë. e ma bythën për palestrume, del bythën me sonelit. Veç, mo, apo bytha ime është very nice, bytha time ka fatin ta E, ju shofi. që do ta- E, ju që do ta keni dashur këtë, do më kujtoni. Ja qifsha modën rrencit. Vetëm aty pse po ja bëj këtë gjë? Se tha, mram isha me tre femra, si nxorra dhe duart i kishin thënë ndryshe. Gocat, jo punojnë ke xhami, jo janë plaka, jo janë kështu. Po pse do ta trajtoje femrën keq, kjo kura femrën vet. Kjo se mbron femrën o vlla. Pa ne po vini nati mu. Kjo do ta mbroje femrën, ti dalën krah. Kjo e, a kupton e trajton keq femrën. E shan e bën. Pse nuk e tregove këtyre që mua më trajtove super keq? Kur jam femër. Pse s'e tregon këtyre si më trajtove Jo s'kam mua? thënë gjë, unë, o, a të kam shajt me rob në gjë? Pse si thot A këtyre kam si më dhunu? trajtove mua? A kam dhunu? A kam dhunu? Hadi ja pak. Pse si tregon këtyre Hadi pak. si Hadi më pak. trajtu mua pra? Hadi me pak, më që ashtu s'ku ke parës. Shive, tash ti e ke bythën e madh, ti e ke këtu anësore ke me mollza. Kjo është bythë zemra. Shive, ja. Ja. Oh, Kjo byth. A kupton, tak vjen tamam me hark me gjona. Okej. Me që mbash sikur me që mbash sikur ashtu shumë. Se tani nuk je duke ashtu këte po rri fol me mua këtu Po live. prit me zemra se sa e bona. Prit si qipe motra. Fjalë, pra E, fjalë, po le si boti, si boti, si, e, si boti se ku kush i qa ke boti. Po ti me mu ishe. E, po ti me mu ishe. O jetë, o jetë, ishe, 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 se vdiqa. Ti s'bëje gjë për vete. Të po po koti si po vete, i bëje nomin ti. I I shive motra. Po hes. Ore ti del kesh në fund se ti tregon në vend se je 40 vjeç, ti vetëm gjen femra, tregon se ç'a bën me femrat, nuk e kupton që ti del kesh në fund. Ti tregon gjërat që ke personale në një lidhje në diçka, nuk Po tregon. jo mos më tregoj gjë. Po pse po po ti? Po ti maskull jo, film, po ta dion që ishte as çurë. Pse thu? Ore pse thu? Pse thu? Pse thu shko po? Pse thu shko po dashuri? Pse thu shko po dashuri? Ku ti di sa e bona shparun? Si shesim Ore ti shkëlqen sy. tregon bythë femrave, ti Si sim shkëlqen sy. S'ka gjë me bythën e ka zar. Kala me bythë. Kala me bythë. Kala me bythë. Të vjen nati ty se kemi sonelit. Si vjen nati? Mos ndro mohabeti se po bëj mohabet tjetër, një mashkull që është tamam dhe i pjekur nuk bën të gjeste me femra. As nuk tregon se ç'a bën me femrën e vet as i gjë, po e mban gjëra personale, as nuk hapet bythësh, jo po e ashtu e bëra. A kupto? Kape pra ec tash i le live me mua këtu. E, tani bythën pse kemi sonelit? Je, O, me, e di për me rëp shtëpie, po kishim i qenë bashkë, po të kisha desh tamam si gocë, mi fjalë, po të mishe për shtat, unë ta kisha bë unë, të kisha rregullu dhe bythën, ta kisha hekë sonelitin. Po qa do bëje ti me po eca, ne do bëje ti, Po, po, po. Po, po, si pidhe, sa me keni ato ditin në për Shqipëri? Sa me makinë, me makinë? Jesh, e diti se ka mundësi don. Ej, po gënje këto, po mos gënje do tash se Se? kam ta jo ta surra. Po jo me se kena me fakte, na ki dal gjithë ditën makina të shtrejta, me video. Mund të gënjesh, mund të gënjesh publikun. E, A kupto? Tashi, Po ti je 40 vjeç, je Tashi do 40 të vjeç tregosh dhe i gjë. nuk nuk Do të tregon tregosh i se gjë. çfarë bën me femër, kur je në Do të lidhje tregosh i me gjë, nxjerr se tjetrin ti- tjetrën aty me thon, e ashtu e bëra me nxjerr tjetrën nëpër hotele. Tani tani të tregosh i gjë. Tani do të tregosh i gjë. Do zer një ju po s'deshi vet. Pse si nxorra më të goca që ishim tre vet më. Tre E goca. nxorë bythën asaj atyre, Po çfarë do më bythën, shumë? pse një bythën e kësaj më idiote. Çfarë do më shumë, re? E nxorë bythën Kush e asaj jep tjetrës, bythën e e kësaj, e ashtu e bëra. E, sa bytha ka. Një mashkull që bën të gjesta nuk është mashkull. Je 40 vjeç, asnjë lloj mashkulli nuk je. Unë patën, unë patën demaskim, demaskim si kam bërë njeriu. Ty të kam bë video, a kam bë video foto duke bërë gjoba? Po më nxore mua re. Sot nuk tregon mashkulli që është mashkull se ça bën me femrën, i mban për veten. Nxjerr bythën e tjetrës aty, nxjerr tjetrën, nxjerr mua, nxjerr gjitha. Rio zemër mos e mos e kryj bythën shumë. E se merr një mesazh për kokë familjes, ka mundësi ti shkarra shkarravisin aty ke ku je ke parukëria. Ky je ti. Po rri mos i jep gojë shumë. Ky mashkull je ti. Mos vina. Pse vjen inat? Kush ka nxjerr me zor ty? Ti vetë je tiktokere je. Pse ke desh me dalë me mua? Tiktokere, ti më ke nxjerr pa dëshirën time. Po si pa dëshirë me ti ke dalë me Gresën, tu ta mbyllë, tu ta vu kajnë të fyt fytyra ku Gresa. Ku e ka bërë? Ma po trego videon, ha. Me Gresën kjo s'ke ndonjë. Pu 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 thi. Me Gresa. Gresa ka dalë kajnë me ty, e budallaq, vetëm se s'ka bërë gjë. Ka qenë i zoti me bërë gjë me ty, s'ka qenë i aftë. Ndryshe muhabeti jo, ndryshe muhabeti Ore me Gresën, ha. Pse dole me Gresën? Ti bjen kundërshtim, ti bjen kundërshtim me fjalët e tua, ti je tiktokere, ti je tiktokere. Me Gresën ke dalë në live. Ti tash i thon kam nxjerr pa dëshirë. Ku të kam nxjerr pa dëshirë? Kush si të nxjerr pa dëshirë? Unë kam ardhur edhe femra me mu, s'ka desh mu qi, natën e mirë, goodbye. A kupton, s'bën njeri me zor. Po dore nëpër live re. Po, po ti kitesh, kitesh vetë muj. Mu bë virale. Po hec ma, me bë virale me ti me ti. Hajde tu, hajde zemër, do me të me ftyrë. Po zemër, e se ka. A do me të me ftyrë zemër? Jo. Ha, ja. Hajde ta nxjerrë çik vetëm bythën ta puthi pa. Po si të nxjerr bythën ja. Jo, ja. e sheh që mashkull je ti. Ja, nuk do me dalë me ftyrë ajo. Po ti ki desh me dal vet. Shi si rrin, si e bo ftyrën me rob shpi, si ajo shtriga me të përbardha. Po jam tu lexu komentet, po e sheh ça mashkull je ti. A e sheh ça mashkull je. E, rri mirë, se ti je tu dal me djem, se më erdhi mesazh tani, tu tall kari me ty, do të dale video, të ushi. Fare nuk ta bën, jo ty vdek familjes, po po ta bën aty, s'të nëse ja ka bë motrës time. Dje s'ka me të bë video tu u shkërdhy, kanë me të degjeneru mileti, unë s'ta bëj. Unë as foto, as video, kena dalë si njerëz. Kena kena bë ça kena bë, kena bë. Rrije me mua në shtëpi? Ju kena bë, kena bë ça kena bë në privat, unë nuk nxjerr as ty as asnjë, po ta bën aty ja kam bë motrës time. Po ti përmende momentet e tona nëpër live për audiencë, oh fire. Gënje rob se mu s'gënje dot. Rrije me mua në shtëpi. Ore, shi ça thot një mil, shi ça thot një komentu, 6 dit, thot me zor nuk bëhet, ki desh vet, kena nejt, jo 6 dit, sa kena nejt, ma shumë, ki desh vet, me zor s'ka bo njëri, mos i do thonë pa lidhje, se kam qenë mbrëmë me tre goca, s'më kanë thonë mos ma nxjerr fytyrën, se u kam nxjerr fytyrën. Ka desh vetë kam nxjerr bythën, ka nxjerr bythën, kaq. Edhe unë të thash edhe më nxore, a më e di. Një sekond. Më nxore. Një sekond. Një sekond. Unë do marr një menim. Unë do marr një menim. O sekond. T'i bim shkurt muhabetit, t'i bim shkurt muhabetit. Po ti do më nxjerr fajtor mu, Po që se jam fajtor, po që se unë jam fajtor, një sekond, po që se unë jam fajtor, o pli e vendosë një, një sekond, Pushora se na më të vjetë si je, se kam po du më të vjetë burg, s'mu ma po të ti mu loje. O sha, një sekond, një sekond, janë tu 5300 veta, një sekond, janë 5300 veta, pysim, do pysim popullin, një sekond, o njerëz, goca çuna, një sekond, në qoftë se unë të kisha desh për shembull ma nxjerr me zor, kjo s'kishte desh, a kisha nxjerr, a kisha dalë kjo? A ka dalë me dëshirën e vet, ka nejtë mbi një javë me mu, në makina gjithë ditën, në hotel me mu e me gjitha, a i bje se ka qenë dëshira vet që ka dalë? A i bje se ka qenë dëshira vet? A bjen kundërshtim me fjalët e veta? Kjo është tiktokere, me Gresën ka dalë. Thot ti më ke nxjerr me zor mu. Si kur ti je personazh TikToku, ti njihesh vet, edhe ke desh me dëshirë ke dalë me mu, e ke dalë edhe në live i bjen. Derisa ke dalë me mu. Pse po ma akuzo kot? Mirë. Po të kam thënë, në momentin që kemi fol, të kam thënë mos jo, më nxirr në live me budallëqe. Jo, jo. E ke bërë, e ke bërë. Ti më thush tjetër gjë. Ti më thush tjetër gjë. Me këtu, një sekond, një sekond. Ti më thush, ti më thush tjetër gjë. E, këtu jam dakord me ty, po, kam puth, kam puth, nosha pa dëshirë në live. Pa për desh në live ki dal vet. Nosha aty kam bo gabim unë që të kam puth. A të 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 live edhe më ke nxjerr. Jo, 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 te ke pjesë mu ma futim. Noshta, po, ke pjesa puth, jes, ke pjesa puth, kam bo gabim se kam puth, më live të kam pa njerëzit. Ka jo pjesë po, tu të çoj durët, po, po në live nuk kam zërë me zonë. Të ti je tiktokere, ti, ty nuk të beson njeri edhe vërtet me qenë, ti ke dalë me Gresë, ke dalë a kupton vetëm, ti njefesh në TikTok. Po lena mua tani. Kur. Hija tek banjo, o fire, rrije se e di që do më nxirre, sa dola nga banjo, op, më nxore, unë të Po qa të rria ke banjo, po qa idiota. Me rëp shpi, po s'është idiote femën. Ku rria ke banjo, po. Ore, budallaqe, po ke net 24 orë me mu, moj budalla. Ke net sa ditë pa shku ke shtëpia jote, tu net me mu të flet. Po qa mashkulli jeti që tregon se qa bën me femër, më lidhje, Ore, qa ti mashkulli lodhe jeti? sot, se njerëzit tu e di që ti po bë për famë këtë gjë, a kupton? Po bë kot me më nxjerr mu keq. Po për të si je ti si Oj, mashkull. vajt, unë e kam me fakte, unë kam dalë edhe në Shqipëri me goca tjera, vetëm zonin ja kanë gju, ja kanë puth dorën, kaq, as e kam marrë vesh kush kush është. Jo ka thonë është filana, jo fistegja, pas e kam marrë vesh Ti më një. nxore, unë po e mos më nxirr tu u mbulu tu u fshet ti më nxore, Jo, mua ku isha pa Lena, moj, oj, janë- janë. E çka ke thonë mram ti ta bën mirë të vëllezit ke thonë? Ku thash më? Unë s'dëgjoj hiç. No. S'kam thonë gjë fare unë. Po jam aty ke tash, tash po më shkruajnë mu, ato gocë që kanë qenë mram, kanë qenë ato dy mos e mërzit thotë ti e çon Flori. A u kupton as i kam më thanë mos më nxjerr fytyrën, as i gjë, si kam bërë këtu budalliqesh. Oj budalliqe kam motrë vetëm, po nesër mas nesër më nxjerr një i motrë mua aty pa dëshirë, si do më vije mu? Si do më vije mua, do më vije mirë? Unë ta thash. Mua ma ke bërë si gjë, ma bëre. Një sekond. Mua ma bëre si gjë. Pa qa dhe të thonë tani, po sa ha njëri këto që po thu ti, oj budallaqe. Ta janë kot skema. Po Ta janë skema kot. Edhe unë tani, tani, e që pas ke thonë mirë, mirë ta bërë të vllezë. Okej, mirë ma kanë bo mua, më kanë rradh. As Bravo kam ju thënë qof. që hiç, as kam thënë që hiç, as s'më intereso fare se qa, se qa bani ju ande, ja kupton ajo pjesë, nuk më intereso hiç, se s'merrem me Gjej llafe sekond, shumë. gjë. Gjej sekond tani. Okej, më kanë rradh ato, mu më kanë rradh e pranoj, a kupton, më kanë rradh. I lum kari. Më kanë rradh si kishin, i kishin gjithë mundësitë, a kupton. Po edhe për ty do thomë unë pastaj bravo ju qoft, ata që do nxjerrin videon duke u qit ty. Ore, A s'kam thënë do t'je gjë. mirë? Se unë për shembull, Po nuk kam thënë gjë. Po pra, se unë a kupton, e kam pas mundësi me të bo video, të të shkërdhyje, të të bo, po unë si bëj ato gjona, se s'të gëni 3000. Unë tregoj ulje si mashkull. I bona video, tu ai si tjetër, ajo erdhi mirë besim kjo, unë që më deshi, unë e preva në besë. E qa, tregoj legen lik. A kupton, s'tregoj burr në i burnit molle, po nuk ja bëj atë unë, as foto nuk bëj. Po deshe foton, e bë me dëshirë tate, ma hedh në TikTok. Ore, ti- ore ti më nxore mua po dëshirën time live re. Unë tu mbulu kokën me pantalon në dhomë, më nxore mua. Unë thoj i që kam ti. O Lena, ma idiot, o debile. Ti ki qenë gjithë ditën në kafe me mu, në makinë me mu, në hotel me mu, më lëre kokën, thot. Se hajnë barto, hajnë barto nuk e di to, nuk e di to se po shkon në hotel me mu në qi. Ajo diti mo. Po ec, ne po ec A le kupton? këto mohabete, o fal, le këto mohabete tash. A kupton, njerëz e di se po shkon në hotel me mu në qi. Unë rrezik edhe burrin, edhe burrin ma fut në hotel, pa e qova në hotel e shiva. E ke, e ke tjetërën aty kape, pra pse je duke u marrë me mua tash këtu live? Po ja ku e kam marrë tu. Tu e kam tani. Po sa u prishë është parë. Kujtë se s'punoj me korrent, si shive ro, prisin e lo. Kur e ke Si ka shku tjetërën sy. aty po. Kur e mban tjetrën veç për hotel, a kupto, për kështu, e ke tjetrën aty afër. Pse O, se Lali. kap tani, po je duke Po u Lali, pasur mu ma ka më bo sot i rris. Shive për shembull, du me e bo tani këtu, e bëj të ky kërvati, ma ka dhënë 300 euro. Ja ku kem në dhomën, a kupton? Ore, Ja dhe kape pra. ja dhe bytha. Kape pra, lej, lej Ja llafet, su, kape. ja, tu është kuzhina, Mos u konsumo, pra Kjo vjen kape, lej kuzhina. llafet. tu është dhoma, shive, këtu kja dhoma të pëlqen ti. Ah, si si qesh buza. Po kape, pra lej llafet. A, e mba veç për kështu s'kur shko. Kape Shive. pra, lej, mos u konsumo. Ja, me këtu është llafet. banjë, këtu është plajm karin. Ja. Aj, pra kape ata, qa bën? Kape, pra bie në botës, mos u konsumo me fjalë. A, shko Po veç. ka met mara ty ma ka. Mos u merr me mua, pra, mos u merr me mua. Po kush po merret me ty, më po thjesht po diskutoj. Mos më thuj mu të kam bë me zër, s'kam bë me zër, s'bën njëri me zër ditë sotit. Jena 2025. Unë do ulu kokën në dhëmë ti nxore mua po dëshirën time re. Po lej këto tashi. Okej, o 49, okej. Okej, o vlla se e pash atë që më çove mesazhin. Se di a shia të motrën asaj, po se e di unë po se e kam marrë vesh se kush është. E, tani më bëj si ndro këtu. Ja ti do të bësh shoqe me këtë gocën, kjo që do ju tani. Ja. O zemra, ule zonin, ule zonin. Do ma marrësh këtë gocën, këtë Erikën, edhe do rrini shoqëri me njëna tjetrën, se ti e fut në rrugë zotit e. Se ka dalë çik gabinara. Anxhan, prezantoj me atë shoqërinë tata, a kupton që e ke ti, edhe të filloj, a kupton, të zbukuroti çik si ka ik fytyra dhe ka vu bark. Anxhan, boni fullorë kësaj, boni fullorë kësaj të Erikës, edhe ma merr çik në patrullim. Hajde, po hajde. A mirë, se ti e kupton je profesioniste për këtë gjona, je profesore. Me këtë do dalësh ti Rika, a Gjon. Jepi bëni follow njëra tjetrës. Iku. E, vetëm ti e bjem rrugë zotit atë, vetëm ai miku e zbukuron atë. E, e, e ndrej si njëri. Se flet kot. O zemra, a kemi qenë bashkë në një natë? S'kena bo gjo, ki qenë me gjithë shoqën tate. A isha me shoqën tate, nuk deshi me bo gjo, a e lash lirë?